Teksa Shkodra shtyr një qendër të rëndësishme të vizitueshmërisë, zona turistike e Shqorokës duket lart ti destinacioni. Përveç kësaj, edhe disa prej objekteve, kryesisht stolat, janë thyer dhe dëmtuar nga qytetarë të ndryshëm. Shqoroka këto ditë dhjetori duket si një zonë e haruar. Të pakët janë vizitorët që zgjedhin bregun e liçenit, ndërkohë vitet e fundit ka patur disa investime. Por ato nuk janë mirë mbajtur, pak nga neglizhenca e institucioneve, shumë nga mungesa ndërgjegjësimit, stola dhe objektet e tjera janë dëmtuar. Qytetarët këto lidhin me kulturën personale, e cila në vendin ton vijon të jetë ulët. Sidomos ne shqiptarët jemi edhe çik ndryshe, ku dalim jashtë e majmë kulturën, ku vim këtu shkallojmë. Shkallojmë. Ka ca që sa shkel vjen vendin e vet, bën gjërat pa bera. Vime për pushime këtu, po nevoj ka pasërtia, regullimet ka, qëtësia njërjez, njërzit ma të e për në ratë parë, i da gjana ka nevoj shqipnia. Ka ndërshimet mlaja, shumë, po do kjetë nevoj prep për ma të e për. Aja më vartë atë njërzimi kultura njërzit, që mund bëjnë, njërzit e kanë ndorë vetë kulturën, bë më deshtë e majnë vendin, po s'deshtën, bëjnë atë që bëjnë. Këtë fundvit zona turistike Shqirok-Zogaj kanë mbetur jashtë vëmendjes së institucioneve. Krahas apelit për ndërhyrje në mirëmbajtje, mesazhi u drejtohet edhe vetë qytetarëve, të cilët pas konsumimit të ushqimeve apo pijeve të ndryshme, ambalazhet i hedhin në kosh, ajo duke i lënë bistola, si dhe të mos i dëmtojnë ato.